Babai 15 vjeçares që u abuzua seksualisht nga roja i shkollës ka reaguar se si u vu në dieni të ngjarjes së rënd. Sipas tij vajza kishte kohë që përballej me ngacmimet e 65 vjeçarit Abaz Doku. Si vajza ishte në presion, se ky më thik e më shkop gome ke bishkëta, bën presion gozime, vajzime, gjajë më sërur babit e mamit se unë të prava për të rrugët mamit dhe babit. Edmonde ka konfirmuar se ka shkuar te dritori i shkollës për të qetur një zgjidhje, por drejtuesit e institucionit arsimor i kishin thënë se një gjë e tillë nuk ndodhte në ambientet e shkollës. Drejtori i shkollës, nuk marrni më të roje. Dhe ky është do të jep mirë, po e gjithas mu pa. Asnjë nuk ka guxim me tregu. Drejtori shkollës thonë, jo thonë në asnjë mënyrë thonë. Ai shkroi serioz, ai kshu e kshu. Shumë nga banorët e lagjes kishin ndjeni për ngjarjen, por kishin frikë të denonconin. Po çfarë të them unë? Ash kam mëm keq, mëm turp, më mësh më fmi. Vetëm kaq. Të tjerat në rja kohë. E kisha dëgjuar. E kisha parë. I tham, i kam unë, i kam thënë. Mirë veçantë i kam thënë, disa herë janë gjerë. A i vazhdo të... Disa të tjerë shprehen të shokuar, pasi nuk mund të besoni që roja e shkollës mund të abuzonte me 15 vjeçaren. Por mu ka qenë shumë shoku se nuk e kam ditë fare. Shumë e shëmtuar. Shumë e shëmtuar, nuk e di, nuk kam fjalë të flas për këtë. Kjo është keqja, është turshme, është... s'kam qa mund të themës. 4 persona janë arrestuar për abuzim seksual. 65 vjeçari Monster, pasi kishte filmuar abuzimin me të miturën, ja kishte dërguar 3 personave të tjerë, të moshës 20, 16 dhe 15 vjeç. Këta të fundit në nënkërcënimi se do ta publikonin videon, e kishin detyruar 15 vjeçaren që të kryente gjithashtu marrëdhënie seksuale me dhunë me ta. Të akuzuarit, si tre të përfshirë në këtë skandal, pritet të dalin të martën përpara gjykatës për masën e sigurisë.